Live from Tirana. Live from Tirana. Jemi rikthyer dhe jemi akoma këtu me Andi Vrapin dhe vazhdoj të qëndroj stoik. Se refuzoj fikë. Super stoik, s's. Do doja të të pyesë, kush mendon ti se janë njerëzit që ja vlen të shtojmë në social top 5, që njerëzit edhe duhet të ndjekin se kanë postime të lezetshme, kanë content të mirë, e gjëra nga këto. Përshëndetje personale, sigurisht se po të pyes ty, nuk po pyes njerëzit në rrugë. Un për shembull vdes për mashurkën bazike, besoj të gjithë vdesin për mashurkën. Okej, një faqe underground. Po, e kam parasysh që bën meme dhe është pak nuk njihet kush është personi pas asaj faqe dhe ka mundësinë që të jetë edhe eksplicit se ne që ne njohim me fytyrën me dhëmball. E bën vetëm privatisht. Po, në close friends apo. Një faqe tjetër që mua më pëlqen shumë janë binjakët. Okej. Që janë më shumë të orientuar drejt astrologjisë, ngjarjet e showbizit. Një person tjetër që mua më pëlqen shumë është Nilsa Hysi, besoj e keni pasur të ftuar. Një person tjetër është Fabio Daja, është një njeri që më së shumti është në TikTok, po edhe në Instagram është shumë prezent. Edhe një fundit u bën 5 apo jo? Ja, janë 4, tani kanë deri fundit. 5 përveç meje, domethënë. Po. Është djalë që quhet Stuarti. Okej. Që mund ta gjeni në edhe në Instagram edhe në TikTok. Un këto 5 numrim im. Pa merak. Tani do të sugjeroja. Na tek ta 5 njerëzit, por do doja nga ty. Jepi Redi. Kush mendon ti se janë personazhet që do duhet të jenë te Big Brother 3? Prit se dje kam postuar, pardje kam postuar në Instagram listën time të ëndrave për në Big Brother. Ja e kam këtu direkt se e kam bërë kështu dhe stared. Jepi, na trego. Atëherë, për një show të vërtet duhet Serena Sula. Okej. Okay. Sigurisht unë do të jetoja për ta parë Serena Sula. Se atëherë 24 orë Serena Sula. Unë mendoj që Big Brotheri VIP ose jo, nuk duhet të jetë patjetër vetëm model sjelljeje, sepse është entertainment. Edhe në të gjithë botën programet e tilla njihen edhe për natyrën e njerëzve që janë të vërtet, që ndoshta mund të mos jenë edhe shembulli më i mirë për shoqërinë, por që ti duhet t'ia tregosh edhe shoqërinë një shembull për shembull që nuk është aq i mirë, sepse njerëzit duhet dinin që ka kështu, ka edhe kështu, por është aftësia e tyre për të zgjedhur që të orientohen ata drejt të mirës ose të keqes në thonjza. Unë nuk jam i parimit që duhet të tregoj vetëm gjëra të mira, gjëra të bukura, se jeta nuk është gjithmonë e bukur e mirë. Duam llumin. Nuk të thoja këtë, por duam dhe llumin. Jo, këta që unë do përmend, mendoj që janë njerëz shumë të vërtet, ndoshta njerëzit mund t'i quajnë llum, por nuk ajo, i përcaktoj. Jo, nuk po quaj ata njerëzit llum, jo, njerëzit që mund të na ndjekin mund t'i quajnë llum, por unë personalisht nuk di quaj llum, do i quaj thjesht njerëz të vërtet. Këta kshu janë, domethënë, nuk përpiqen të shtiren, sepse po të duan edhe këta mund të dalin të predikojnë paqen në botë të gjithë. Po, ai miq, mos vrisni, mos vjedhni, mos bëni ashtu. Por janë njerëz të vërtet, pavarësisht se unë për shijet e mia apo për modelin tim të sjellurit ndoshta gjysma këtyre nuk janë, por për disa të tjerë këta janë njerëz vërtet. Po, dhe janë argëtues. Filloj me Serena Sula. Po, unë do të jetoja një herë që do i bënte trek gjithë njerëzve, inshallah s'dilte dhe i bënte Arbanës në studio. Wizii Dj në fakt është në listë, po unë nuk është se do doja personalisht ta shija, se nuk mendoj që te lista jote, domethënë, do të thotë. Jo, po, ndoshta më shumë do doja të shija Encën, se do i bënte fertile gjithta. Angela Transin. Ah, okay. Shëndër. Klevion. Po, e di që është e pamundur se është i pakontrollueshëm dhe do fillon të aty gjithë bar. Vetëm gjoba nga ama. Nga ama. Pip. Personi tjetër është Tracy Sejdini, edhe pse unë e një personalisht dhe e kam shumë i kesh. Kur e kam bërë listën, kur ishte Big Brother, nuk e dija një pjesë të historisë saj dhe tani e di që kanë ndryshuar dhe nuk është e vajza që ne njohim rrjetet sociale. Fun fact, Tracy Sejdini është njëshma dhe pantika. Po e di. Është kështu, ka fituar olimpiada e gjëra po, për këtë gjë. Prandaj thash njerëzit paragjykojnë edhe kanë dëshirën që të perceptojnë dhe të etiketojnë gjithmonë njerëzit që ndoshta janë të sinqertë dhe të vërtetë. Dhe ndoshta unë kam dëshirë që të futet Tracy e vjetër që ngres smartat në ajër, po Tracy aktuale është një vajzë më shumë me këmbë në tokë edhe Miss Univers. Jo, është me këmbë, jo ka ndryshuar realisht, është me këmbë në tokë, është domethënë është
normalizuar në thonjë, ose është rritur. Po, është rritur. Është drejtuar rreth karrierës tashmë dhe nuk është më ajo vajza që ne kemi parë në sociale, kiçe sigurisht, o zot, sa lek duhet t'i jap top channelit pusi kiçe, sa lek. Nuk ka, nuk besoj se ka arsye që unë të shpjegoj pse duhet futet kiçe. Jo, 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 fare, është më se kuptoshme. Linda Morina. Okej. Okay. Po, do bënte kompeticion për të kënduar gjithkohës me Serena Sulën. Enë Çobani. Do ishte Perl. Perl, Shipe Hysenaj, po. Okej. Okay. Po, kam përshtypjen Shipe do doja ta po se futet me Serena Sulën dhe kanë bif me njëra tjetrën. Eto të. Ardi Gjebrea nuk besoj se do futet ndonjëherë, po është prandaj është wishlist dhe Blerina Bombaj Troci. Pak më kanë shëndetshëm. Okej, okay, po, të ketë dikush që t'i gatuajë. Që t'i gatuajë, po, se çdo sezon e ka pasur dikë që gatuante. Edhe kësaj radhe ti e di. Edhe që ka shkuar deri në fund. Se duhet dikë që të gatuaj. Po se duan të hanë njerëzit. Dashuria kalon përmjet stomakut. Jo gjithmonë, po okej. Të shumicën e rasteve. Andi, unë doja të të falenderoja shumë që erdhe këtu sot. Sa herë të donim. Fri jam. Okej, okay, shumë mirë, do të them do të kem parasysh. Jo, jo ta bësh boss. Ja, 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 ose të shtrituar edhe parkingjet o zot diqem. Jo, po, jo, do unë do të ankohem këtu. Unë mendoj se do të marr job deri tani, po hajt, s'ka problem. Se vura pas. Se ke parkun keq? E kam lënë pas një tabele që s'lejoj parkimin, po jam fikse tabela. A do të ta marr karotreci. Eca të ecim një çik në këmbë se duhet. Shumë faleminderit, do të uroj një fundjavë sa më të mbar. Të një jetë mirë të lumtur shaqë. Edhe atë ta uroj. Çfarë në mbzim. Vazhdojmë me muzikë tani dhe kemi Drake me Siza me Smile You Out.